Mirëmbrëma të dashur miq. Mirë se erdhët në A2 Business Week, unë jam Aurora Sulçe. Në emisionin e të mërkurës, që është edhe takimi ynë i përjavshëm, ne diskutuam se si po materializohen efektet e para të krizës në ekonominë shqiptare. Turizmi dhe industria fason kanë nisur shkurtimet nga puna, pasi bizneset janë lënë vetëm nga qeveria dhe nuk po përballojnë pasojat që ka shkaktuar situata me koronavirusin. Një tjetër alarm është dhënë sot nga prodhuesit. Një sondazh i Bashkimit të Prodhuesve Shqiptarë i realizuar në 90 kompani, kryesisht biznese VIP dhe të mëdha, ka nxjerrë në pas situatën e vështirë me të cilën po përballen sipërmarrjet prodhuese në vend. Pjesa më e madhe të anketuarve thanë se ata nuk mund të rezistojnë, maksimumi 1 muaj dhe më pas do detyrohen të dorëzohen, duke mbyllur aktivitetet, nëse nuk gjendet ndonjë zgjidhje me ndihmën e qeverisë. 70% të anketuarve thanë se po planifikojnë shkurtim të punonjësve. Ne do ta diskutojmë pak më vonë këtë çështje, pasi tani do të fokusohemi në 2 zhvillime të tjera të rëndësishme që kanë ndodhur sot. Së pari, votimi në Fletoren Zyrtare të Aktit Normativ për shtyrjen me 2 muaj të qerave për biznesin e vogël dhe individët, si dhe marrjen nga qeveria të një borxhi rekord prej 120 milion euro në tregun e brendshëm. Ankandi për obligacionin e euro më i madh në gjithë historinë e Shqipërisë, që do të emetohet nga Banka Qendrore, do të zhvillohet më 6 prill. E për të diskutuar këtë çështje, unë kam një lidhje nëpërmjet Skype-it, ekonomistin Dritan Shano, ish zëvendës ministër i financave. Mirëmbrëma zoti Shano, mirë se erdhe në A2 Business Week. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta. 2 zhvillime të rëndësishme, ta nisim nga aktualiteti. Votimi në Fletoren Zyrtare i Aktit Normativ të qeverisë për shtyrjen me 2 muaj të qerave për biznesin e vogël dhe individët. Si e ke parë? Me thënë të drejtën, unë nuk e di kush e këshillon qeverinë të ndërmarrë të tilla akte. Këto janë akte të stipuluara nga njerëz të cilët kanë një qasje jo shtetërore, edhe pse mund të kenë një diplomë juridike. Të drejtat kushtetuese nuk mund të jenë subjekt i miratimit të mazhorancave. Kështu që ky akt i cili tenton të rregullojë marrëdhënie privat me privat nga qeveria, mua nuk më gjen kurrësi dakord, sidomos në kushtet kur qeveria më përpara nuk ka ngrirë pagimin e taksave e të gjitha ato prerogativa që ajo i takojnë asaj. Përpara se të fusi hundët në marrëdhëniet midis privatëve, qeveria duhet të marrë masa që realisht i takojnë asaj, të cilat nuk i ka marrë që nga pagimi i faturave, të energjisë, të ujit, e tjera të meradh, apo edhe i taksave të tjera. Në fakt, gjejmë kryeministin që flet gjithë kohës për luftë, por padyshim kur të kaloj periudha e luftës do vi periudha e paqes, se do duhet që ekonomia të ringrihet. Sa duket se është në fokus kjo fazë? Auror, unë kam shumë vite mbi shpinë në çështje të tilla. Po qëse flitet për luftë, lufta është prerogative e presidentit, në situatë lufte, kryeministri i vendit ha çupa-çupsa në shtëpi vet. Kështu që ne nuk Komandanti i forcave të armatosura. Ka një rend kushtetues. Ai akti normativ prek rendin kushtetues, prek demokracinë. Nuk mund vazhdoj kryeministri të preki të tilla gjëra duke thënë që jemi në luftë. Nëse ai thotë që në luftë do të lejë çfarë të ikën në shtëpi dhe të lëri presidentit të merret me këtë punë. Jemi në luftë. Unë nuk e di se kundër kujt jemi në luftë. Në trupin e njeriu rrojnë miliona viruse. Kemi një me të cilin po merremi, kemi një situatë ku kryeministri del dhe thotë që verbatim që nëse nuk do kishim marrë këto masa, nuk do kishim vënd në spital, do kishim 30 fishin e të vdekurve, por ne kemi marrë këto masa, ai ka marrë këto masa, dhe kemi një situatë absolutisht në kontroll. Ky pohim që ai bën pa testimet është minimalisht i pavërtet, maksimalisht një mashtrim gjakftotë. Në këto kushte, ekonominë e ka mbyllur qeveria, nuk e ka mbyllur në dikush tjetër. Pra qeveria duhet marri dhe të bëjë gjërat që i takojnë asaj të bëjnë, të mbështesi biznesin në çdo formë dhe mënyrë. Qeveria deri tani ka luajtur kokam çefti me biznesin, ka shtyr çdo mundësi pagese e tjera më radh, dhe çdo efekt i ndonjë veprimi të qeverisë nuk mund të ndihet pa ardhur mesi i prillit apo fundi i prillit. Mars iku.
Ndërkaq, duket sikur deri tani jam propozuar vetëm disa pika. Ne kemi edhe grafikisht ndërsa po zhvillojmë këtë bisedë së bashku, zoti Shano. Një pjesë ekspertëve kanë konsideruar thjesht një paketë sociale për të përballuar një muaj le të themi të ardhura për ata që kanë nevojë, por kurse si një paketë ekonomike. Pasi kur bëhet fjalë për një paketë ekonomike, ndihmohet biznesi, e kjo në një qasje të përgjithshme pa dallim të vegjël, të mesëm apo të mëdhenj. Duket se në Shqipëri kjo gjë nuk ka ndodhur edhe në fokus duket se është biznes i vogël, ndërkohë që gjithë tjerët janë lënë të vetëm në këtë situatë të vështirë. Krejt ndryshe nga sa ka ndodhur me vendet e tjera të rajonit apo më gjërë edhe me vendet e zhvilluara në paketën e masave që është ndërmarrë. Si e sheh këtë qasje të qeverisë? Atëherë, në planin e përgjithshëm, jo vetëm të qeverisë shqiptare, unë si Drejtan Shano mendoj që nuk mund të jetë modeli i qeverisjes së mirë modeli i qeverisjes që ndiqet në Republikën Popullore të Kinës. Një model i tillë automatikisht rëndon fort mbi ekonominë, por atje ne nuk kemi një ekonomi private, nuk kemi një demokraci, ndërkohë që në Shqipëri, si në vendet e tjera që janë anëtare të NATO-s edhe që mëtojnë të jenë për të Bashkimit Evropian, ne kemi një situatë të një rend kushtetues tjetër dhe një ekonomi të ndërtuar mbi bazë parimet krejt të tjera. Në këto kushte, qeverisë lindën detyrime të tjera të ndryshme nga ato të Republikës Popullore të Kinës. Këto lloj detyrimesh të një demokracie, të një ekonomie tregu, qeveria e Republikës Shqipërisë nuk po i përmbush. Është vërtet që paketa Rama, siç preferon ta quajë ministri i fatkeqësive natyrore, përmbush disa nevoja imediate të një grupi të caktuar, por shumë të vogël të popullsisë, njerëzve më në nevojë, por nuk ka asnjë lidhje me biznesin, me ekonominë në tërësi. Bizneset e turizmit, të fasonit dhe të gjitha bizneset prodhuese mund ta quajnë këtë vit, ato e kanë quajtur, po e lajmëroj dhe unë, po bëhem pjesë e zërit të tyre si një vit të humbur ekonomik. Fjala të humbur ekonomik do me thënë zero fitim dhe shumë herë mundësi të rritura për papunësi, sepse ato nuk kanë se me çfarë të paguajnë punëtorët. Sa i kemi shanset që të ringrihemi kur e gjithë kjo periudhë pandemisë koronavirusit të ketë përfunduar? Unë nuk e di se deri kur do vendosi qeveria që kjo është e përfunduar. Kam qenë gjithmonë partizan i imunizimit dhe jo i izolimit. Izolimi është një, si kundër thash, një praktikë mesjetare e ndjekur nga Republika Popullore e Kinës. Imunizimi është një praktikë që po ndiqet fort, sidomos nga vendet nordike, dhe duke i dhënë një frymarrje të ekonomisë. Unë nuk e di se kur kjo do ndodhi. Por gjithmonë i qëndroi një vlerësimi tim për ekonominë shqiptare, e cila është shumë e vogël dhe në rastin ku gjendemi, vogëlsia e saj, struktura e saj primitive, feudale, mesjetare, në rastin konkret shërben si një amortizator i mirë për rikuperuar shpejt. Pra, në qoftë se nesër kryeministri vendos të rindezi ekonominë, ekonomia shqiptare në krye të 3, 4, 5 muajve rigjenerohet. Më lejo të them vetëm një parantezë në të mes, fasoni dhe turizmi e kanë humbur këtë vit. Por ndërkaq kemi dhe prodhuesit. Unë e lançova në fillim të emisionit, por do ta trajtojmë gjërësisht edhe pas lidhjes sonë me Skype, zoti Shano. Është bërë një sondazh tek 90 kompani të mëdha dhe VIP në Shqipëri dhe konstatohet se situata është shumë e vështirë dhe presin që 70% e tyre të shkurtojnë vendet e punës, nuk kanë asnjë ndihmë nga qeveria, ndryshe nga paketat e tjera që kanë aplikuar vendet e rajonit, duke referuar qoftë edhe Kosovës, Serbisë apo Maqedonisë. A mund të lihet vetëm ai që është kontribuesi kryesor si në vendet e punës, ashtu edhe në rritjen ekonomike apo të mirave materiale në ekonominë e një vendi, siç realisht po ndodh me këtë paket që ne po shohim deri tani të paktën? Kurse si jo. Është detyrë e qeverisë të gjendet këtyre njerëzve. Qeveria, këtij lloj biznesi, sa më parë, në qoftë se qeveria ka intencion, ka qëllim që të vazhdojë me këtë karantinën mesjetare, atëherë është detyruar të derdhë para që këto biznese mos humbin në asnjë formë dhe mënyrë vitalitetin e tyre dhe mundësinë për të rikuperuar. Mundësitë që ka qeveria në dorë janë shumë herë më të mëdha se sa ato të privatëve që flasim. Ajo ka të ardhurat që përmbullohen në buxhetin e shtetit, ka mundësi të marrë borxh,
ka mundësi të emetoj para, që është para se shkojnë të parat, ka mundësi të përdorë rezervën valutore të Bankës së Shqipërisë. 3.5 miliardë. Ka mundësi të emetoj para dhe mbasi të ketë ezauruar këto element, ajo mund të shkojë dhe të shtrihet për tokë shtetit që do, si kundër pam preferencën e kryeministit e pam që do i shtrihet për tokë Turqisë, edhe pse unë do t'i thosha që shiko se ka shtete të tjera në perëndim të Shqipërisë, të cilat mund të shërbejnë në këtë drejtim. Pra, shteti shqiptar do të marrë borxh. Pse nuk e bën këtë gjë? Sepse ajo që po shohim realisht është duket sikur kërkon të ruaj stabilitetin e vet, domethënë deficit dhe borxh publik, dhe nga ana tjetër t'ia faturoj të gjithë sipërmarrjes së madhe barrën e efekteve të kësaj emergjence shëndetësore, që padyshim do shoqërohet me krizë ekonomike, siç është lajmëruar e do ndodh në gjithë globin. Të paktën unë kam lexuar kështu të gjithë paketën. Atëherë, Aurora, më lejo të them që ky nuk është një qëndrim as ekonomik, as shëndetësor. Ky është një qëndrim strategjik politik. Në fund të kësaj sjelljeje nga ana e qeverisë, ne do kemi individ të varfër, ata që ishin të varfër do jenë ekstremisht të varfër, do kemi bizneset të gjunjëzuara dhe do kemi vetëm një qeveri të pasur e cila ka mundësi të ofrojë para. Të gjithë të tjerët, bizneset dhe njerëzit do jenë në mëshirën e qeverisë. Pra, ekonomia e tregut do jetë kurrur si kurrë më parë, do jetë në ato nivele të viteve 93 ndoshta, ku qeveria ishte zoti dhe shkopi. Kjo është një ëndër e vjetër e të gjithë atyre njerëzve që kanë në flamurin e tyre drapurin dhe çekanin dhe që thonë proletarët të gjithë vendeve bashkohuni, trashëgimi e të cilës është edhe Partia Socialiste apo rilindja në këtë vend. Kjo sjellje e qeverisë çon këtu dhe askund tjetër. E këshilloj qeverinë që t'i gjendet biznesit një orë e më përpara ose ta lërë biznesin të shkojë. Kaq e thjeshtë. Zyrshano, ndërkaq ka pasur një tjetër zhvillim sot. Banka e Shqipërisë ka njoftuar se në datën 6 prill do të zhvillohet një ankan për emetimin e eurobondit me vlerë 120 milion euro. Është borxhi rekord, le të themi, që është marrë ndonjëherë në tregun e brendshëm. Dhe nuk është bërë ditur se për çfarë do përdoren këto para, dihet vetëm që qeveria do marrë borxh tek qytetarët, bankat, pra tek sistemi financiar në vend. A është kjo një tregues ndoshta që nuk ka para? Edhe që reflekton pastaj edhe një keq qeverisje dhe keq menaxhim të financave publike, i cili e gjeti vendin në këtë situatën e virusit më të zbuluar se kurrë. Atëherë, në një qeverisë demokratike, në një rend kushtetues demokratik ku ka edhe gjykata, kjo qeveri do i kishte ikur në shtëpi e ndjekur ligjërisht, sepse në kushtet e një emergjence shëndetësore ka kryer tendera të panumërt, të palidhur me rëndësinë dhe me peshën e rëndë që ka kjo situatë, siç ishte për shembull ai tenderi për të shtruar me pllaka një shesh nuk e di se ku. Nuk kemi gjykata, jemi një demokraci hibride dhe për këtë arsye kjo qeveri vazhdon bën qef në zyrë edhe në media. Që Banka e Shqipërisë do hapi këtë tender Jo, ankant, le të themi obligacioneve, emetimin e obligacionit. Gjithmonë e përshëndes, sepse borxhet e qeverisë duhet jenë të brendshme në mënyrë që depozituesit të fitojnë depozituesit të aktivizohen gjerman, domethënë, apo depozituesit anglez. Shifra është sidoqoftë modeste, nuk zgjidh në një gjë të madhe, vetëm jep një frymëmarrje. Modeste për situatën, sepse krahasuar me borxhet e ndërmarra deri më tani është shumë herë më lart. Gati 2 herë deri në 3 herë më lart se obligacioni më i madh i marrë deri më tani. Sepse qeveria në 2 herët e fundit, 3 herët e fundit ka zgjedhur të pasurojë europianët shqiptarët dhe jo shqiptarët. Sikundër juve thatë, sjellja e kësaj qeverie nga pikpamja e shpenzimeve publike të 3 muajve është një sjellje që duhet gjykuar dhe dënuar, sepse nuk ka marrë parasysh gravitetin e kësaj situate dhe nuk ka marrë parasysh edhe vendimarrjen që do i vinte të merrte, që është shutdown, që është lockdown i ekonomisë. Çfarë masash duhen marrë? Dritan Shano, jam në fund, pakën për të lidhjes bashku. Çfarë masash duhen marrë? Nëse jemi në kohë, çfarë duhet bërë? Qofse qeveria do vazhdojë të qëndrojë ides të mbylljes së ekonomisë, atëherë ajo duhet të bëj transfer ta kesh tek të gjithë njerëzit në ndihmë ekonomike të punësuar e me radhë, dhe duhet të ndihmoj biznesin të qëndrojë, të mbijetojë.
nuk intereson kërkujt i mbijetesa një qeverie më shumë se sa mbijetesa e biznesit. Të falenderoj shumë Dritan Shano. Gjithë mirat, dhe juve. E njoftova që në hyrjet e emisionit, prodhuesit kanë dhënë alarmin se do të nisin shkurtimet e punonjësve. Bëhet fjalë për industrinë e radhës që detyrohet të ndërmarrë këtë masë drastike pas turizmit dhe fasonve që kanë nisur tashmë të bëjnë largime masive nga puna. Ndjekim materialin dhe rikthehemi. Mbi 70% e bizneseve kanë paralajmëruar shkurtim të punonjësve të tyre. Alarmi vjen nga Bashkimi i Prodhuesve Shqiptarë pas një sondazhi që zhvilloi me mbi 90 kompani mbi efektet që po jep pandemia COVID-19. Për shkak të situatës së rënduar që ka krijuar koronavirusi, kompanitë po hasin vështirësi në dhënien e pagave, ku 63% të anketuarve pohojnë se mund të përballojnë pagat për një muaj, ndërsa 18% nuk mund të paguajnë as marsin. Por pagat për punonjësit nuk janë problemi vetëm për bizneset. Rezultatet e sondazhit tregojnë se kompanitë po hasin vështirësi edhe në pagesën e taksave, pasi rreth 77% e të anketuarve deklarojnë se nuk kanë likuiditet të mjaftueshëm për të shlyer detyrimet ndaj shtetit. Krahas problemeve me pagat e punonjësve, bizneset kanë raportuar edhe probleme me furnizimin e lëndëve të para nga importet si dhe porosive nga partnerët, çka ka sjellë sipas tyre një tkurrje të fortë të ardhurave. Në këto kushte sipërmarrja deklaron se mund të mbijetojë maksimumi edhe për një muaj dhe pas kësaj periudhe do të detyrohen të mbyllin aktivitetin në rast se qeveria nuk do të ndërhyjë me masa lehtësuese. Sipërmarrjet e mëdha nuk kanë mundësi sot të paguajnë detyrimet ndaj shtetit dhe as pagat e punonjësve. Asnjë ndihmë nuk është dhënë deri më tani nga qeveria për biznesin e madh, ai është lënë vetëm përbalë krizës së shkaktuar nga koronavirusi. Do të lidhemi tani nëpërmjet Skype-it me zotin Arben Shkodra, sekretari i përgjithshëm i shoqatës së prodhuesve. Mirëmbrëma zoti Shkodra. Ishte tronditës, le të themi, sondazhi që ju keni zhvilluar te kompanitë e mëdha. Një pjesë e tyre kanë vetëm një muaj mundësi që ndjetojnë, shumica nuk kanë cash, nuk kanë mundësi të paguajnë detyrimet, do bëjnë shkurtime 70% e kompanive. Çfarë po ndodh? Në fakt ishte parashikuar në kërkesat që ne paraqitëm në ditën e tretë kur filloi gjithë emergjenca, morëm parasysh duke parashikuar edhe këtë lloj situate dhe gjendje që do kalonim, pasi nuk ishte një situatë e pa precedent më përpara. Kishim një precedent më parshëm, kishim Italinë që po kalonte një situatë të tillë, kishim vendet e tjera, Kina gjithashtu, që do thotë që për sa i përket parashikimit kishim një bazë ku ne le të themi u morëm dhe nga ana tjetër të gjithë shifrat tashmë janë shifra të perceptimit, sepse neve kemi bërë një sondazh dhe quhet sondazh, është një sondazh me 100 kompani të mesme dhe të mëdha, të cilët na kanë dhënë, le të themi, një trend të gjithë situatës dhe gjendjes reale në ekonominë prodhuese. Zoti Shkodra, çfarë kërkoni ju tani konkretisht nga qeveria? Ndodheni në këtë situatë, opinionet i keni marrë, perceptim thatë ju, sigurisht perceptimi jo gjithmonë tregon të vërtetën, por ama reflekton edhe frikrat që mund të kenë bizneset e caktuara. Kur thuhet që po mendohet për shkurtim punonjësish, do të thotë që gjendja absolutisht nuk është e mirë. Për të mos arritur deri këtu, pasi kjo do të kishte pasoja shumë të mëdha, jo vetëm sociale në shtimin e armatës pa punë, do të kishte pasoja shumë të mëdha për ekonominë në tërësi, pasi ne pak biznese të mëdha kemi dhe aq më tepër pak prodhues, edhe shkurtimi i tyre padyshim me mbyllje këtyre aktiviteteve do të ishte një kosto shumë e madhe, një goditje shumë e madhe. Çfarë kërkoni ju nga qeveria konkretisht në këtë fazë që ndodheni? Ne kërkojmë bashkëpunim, ne kërkojmë që të ketë një bashkë sakrifikim. Qeveria gjithmonë thotë që të sakrifikojë biznesi i madh dhe duhet të sakrifikojmë. Natyrisht që ne po sakrifikojmë, pagat e marsit dhe detyrimet ndaj të tretëve janë mbyllur me sukses brenda muajit mars dhe për aq kompani sa ne kemi kontaktuar dhe sonduar, të gjithë i kanë paguar këto detyrime. Por muaji prill është muaj më i vështirë. Nëse ne vazhdojmë sakrificën të vetëm dhe qeveria vazhdon dhe të mos ketë atë guximin për të vepruar tani në bashkëveprim me ne, pra ajo që kërkojmë nuk është asgjë tjetër vetëm se atë që bëri Italia. Italia ul me industritë më të mëdha, ul në një seancë të stërgjatur me orë të gjata diskutimesh, debatesh, negociatash dhe arriti në një përfundim se si ta krijojë një paketë e cila nuk ka fjala të kënaqur nuk duhet ekzistojë.
por të akomoduar, që do të thotë, ne bizneset të mëdha prodhuese, jemi punëdhënësit të mëdhej, jemi ato që garantojmë ushqimin, jemi ato që garantojmë produktet në treg dhe duhet jemi absolutisht interpeluar. Pra duhet jemi të ulur në tryezë metodë të diskutojmë. Pse qeveria nuk e merr këtë hap? Nga ju që ju keni kuptuar se tani u bë rreth 4 javë që ju ndodhin në këtë lloj situate dhe keni qenë le të themi ndër bizneset e para që keni dorëzuar zyrtarisht kërkesat. Pse nuk e bën qeveria këtë hap me ju? Ne kemi dorëzuar kërkesën që ditën e tretë dhe kemi dorëzuar kërkesën dhe para 3 ditësh, kërkesat tona të riformuluara edhe sipas dinamikës. Kemi diskutime, nuk duhet t'i mohojmë, kemi diskutime dhe ka patur një kontribut zoti Shalci edhe në diskutime që kemi bërë dhe me pjesë tjerë të ka hapa konkret sepse besoj nuk e ka luksin asnjë vend që të presi më për diskutime, sepse siç thatë, marsi iku, po është prilli përpara. Diskutimet kanë ngelur diskutimet kanë ngelur vetëm ne i raportojmë kush janë problematikat tona dhe ajo që thuhet është që neve po presim të shikojmë trendin me qëllim që të shohim se çfarë pakete do të marrim. Çfarë ndodh? Nëse ne do lejmë të eci koha dhe kompanitë shqiptare, prodhuesit e mëdhej, do jenë në trysnin e vetëm sakrificës tyre dhe jo të mbështetjes nga qeveria, tregjet po humben aktualisht, kemi kontrata që po mbyllen, kemi produktivitetin që ka rënë në gati 30 ose 20%, ka kompani të cilat e kanë mbyllur fare kompaninë sepse nuk kanë më porosi për të bërë. Pra, nëse ne presim që të shohim trendin nëse kompanitë tona shkojnë në zero, nuk ngelet asnjëri për të shpëtuar. Zoti Shkodra, ju kërkuat që të uleshit në tavolinë me qeverinë, por konkretisht në këtë tavolinë, çfarë do kërkonit ju? Do kërkonit likuiditet, ajo që është ofruar dhe në vendet e tjera, apo keni ndonjë kërkesë tjetër? Atëherë, së pari kërkojmë që të futet të aprovohet një mekanizëm i amortizimit social, që do të thotë, ne në momentin kur ndërmarrjet tona mbyllen për shkak të Covidit, për shkak të mbylljes së tregjeve, për shkaqe të arsyeshme, absolutisht duhet që shteti duhet të marrë në konsiderat futjen e një subvencioni për pagesën 80% të punojësve. Kjo gjë nuk është kërkesa jonë, e vetme e krijuar nga ana jonë. Kemi marrë një shembull që është Italia, e cila e ka aprovuar me kohë dhe po i funksionon më së miri. Së dyti, kërkojmë që ndërmarrjet të cilat janë të mbyllura, ndërmarrjet të cilat i kanë mbyllur kontratat dhe nuk kanë më mundësi për të patur kontrata, atëherë këto duhet patjetër të furnizohen me likuiditet nëpërmjet granteve dhe jo kredive. Ndërsa kompanitë të tjera të cilat janë duke performuar, por kanë nevojë për likuiditet, patjetër që garancia sovrane jo në atë shumë dhe jo me ato procedura, por me procedurat të tjera duhet të futet në funksion menjëherë, ndryshe me qëllim që të ketë akses çdo kompani e cila gjendet nën këtë situatë. Në kushtet kur nuk plotësohen këto kërkesa që ju thoni, dhe situata mbetet kjo që është, sa të vështirë do ta kenë kompanitë e mëdha shqiptare, prodhuesit që të fazën e ringritjes, pra kur të ketë kaluar emergjenca shëndetësore dhe ekonomisë shqiptare do t'i duhet të futet në shina e të përballojë krizën. Atëherë, keni parasysh që nëse ne vonohemi, qoftë edhe disa javë për të ndërhyrë, kemi parë që kemi 3 kategori kompanish. Kemi kompani të cilat natyrisht po performojnë sot dhe po performojnë mirë, janë kompanitë e ushqimit dhe të pijeve, janë kompani të tjera të cilat janë të mbyllura totalisht për shkak ose të masave ose të mbylljes së kontratave të porosive dhe këto kompani besoj që do fillojnë të hyjnë në kolaps të plot. Dhe pastaj kemi edhe kompani të tjera që i kanë reduktuar me 25% të ardhurat e tyre ose eksportet, që do thotë që këto kompani kanë nevojë urgjente. Nëse ne nuk ndërhyjmë tani, kompanitë të dy grupeve të dyta që unë përmenda, do të kenë vështirësi për të uri më këmbur ose për të gjetur tregje të tjera dhe mund të kalojnë në faliment. Të falenderoj Ben Shkodra për këtë lidhje në A2 Business Week. Falenderoj juve. Vendet e tjera kanë marrë masa të forta, jo vetëm për të mbështetur konsumin, por edhe për të ruajtur vendet e punës. Britania subvencionon deri në 80% të pagës për çdo të punësuar, për sa kohë do të zgjas kriza. Të njëjtën masë ka ndërmarrë së fundmi edhe Italia. Danimarka kompenson deri në 75% të pagës për 3 muaj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vënë në dispozicion të kësaj situate paketën më të shtrenjtë në histori, $2 trilion, Gjermania 500 miliardë euro, Spanja 200 miliardë e me radhë vendet e tjera.
Shqipëria po zbaton deri më tani një paket masash që konsiderohet e paplot. Ajo parashikon vetëm $65 milion për dhënien e një page për biznesin e vogël dhe dyfishimin e ndihmës ekonomike për të varfrit. Për biznesin e mesëm dhe të madh, që mbajnë në këmbë ekonominë e këtij vendi, nuk është parashikuar asnjë mas. Në dispozicion është vetëm instrumenti garanci sovrane me vlerë $100 milion, nëpërmjet të cilit bizneset mund të marrin kredi në banka për të paguar punonjësit. Por me sa duket, ky mekanizëm nuk do të përdoret nga biznesi, që rrezikon dhe ka filluar tashmë largimet masive të punonjësve. Lidhem tani me Skype me Evis Progonati, është eksperte për ekonominë, ajo ndodhet në Londër. Mirëmbrëma Evis. Mirëmbrëma. Le të bëjmë bashkë një krahasim të paketës së masave të qeverisë shqiptare me ato që kanë zbatuar dhe po zbatojnë vendet e tjera. Në një gjykimin tuaj të parë, si duken masat e marra nga qeveria shqiptare? Atëherë është duhet filluar me një perspektivë të përgjithshëm që është një krizë e paprecedent dhe qeveritë domethënë duhet të bëjnë çfarë është e mundur dhe sa më shumë, sa më shpejt. Qeveria shqiptare mori masa shumë të shpejte, por nga feedbacku që po marr nga kompanitë dhe nga klima ekonomike në Shqipëri, këto duken jo mjaft, duken pak në fakt. Masat për garancim sovrane që janë deklaruar rreth $100 milion, duken mjaft të përgjithshme dhe jo specifike dhe kompanitë që kanë nevojë nuk janë të sigura se si do t'i mund t'i përdorin këto dhe në fakt pasiguria ku ato gjenden nuk i bën të guxim të mjaftueshëm të përdorin këto masa. Ndërkohë që në vende të ndryshme të Europës masat janë marrë nga kategoritë më ndryshme dhe si përqindje të GDP-së të prodhimit të brendshëm bruto me përmasa më të ndryshme. Shqipëria në bazë një llogarie që pash kishte masat e Shqipërisë rreth €300 milion janë tip 1.5% e GDP-së. Ndërkohë që Amerika për shembull ka 10%, Anglia e ka 3%, Finlanda më duket 5%, Danimarka një 5%. Kjo është për të thënë që këtu nuk është momenti për të qenë frugal nga ana fiskale. Nga ana fiskale duhet bërë sa më shumë dhe sa më shpejt. Konkretisht, çfarë duhet bërë për kompanitë? Shqipëria ka një strukturë e cila ka shumë bizneset vogla dhe një pakicë biznesesh të mesme dhe të mëdha. Po janë këto bizneset të mesme dhe të mëdha, të cilat garantojnë mbi 65% të prodhimit përgjithshëm kombëtar, mbi 350.000 të vendeve të punës, shohim edhe grafikisht. Pra ato kontributorët kryesorë në ekonomi, në buxhetin e shtetit, në një reaksion zinxhir e të gjithë vlerës dhe të mirave në ekonominë shqiptare. A duhet të kenë një vëmendje gjë që deri më tani me paketën e qeverisë nuk e kemi parë? Sigurisht domethënë, përderisa ato kanë bëjnë shtyllën kurrizore të ekonomisë, duhet patur një vëmendje shumë e fortë. Garancia është hapi i duhur, po kompanitë shqiptare kam përshtypjen që ka nevojë për ndihmë nga ana e TVSH-s, vonesë në pagimin e saj, si dhe kthimi i TVSH-s. Gjithashtu lehtësim në tetin fitim, suporte për rrogat ku mundet. Qeveria shqiptare ka hapësirë fiskale që të rrisi marrjen e borxhit. Pret domethënë të aksesoj tregjet financiare në maj për të marrë një eurobond akoma për të shtuar buxhetet e saj, kështu që ka hapësirë fiskale për të marrë masa. Gjithashtu duhet patur parasysh që kompanitë shqiptare nuk kanë akses në tregjet financiare, janë goxha të izoluara, është treg i vogël dhe operon brenda vetes. Dhe për këtë masat dhe ndihma shikohet tek qeveria. Shtyrja e kosteve të kredisë është bërë tashmë, por mendoj që kjo duhet bërë me një afat më të gjatë, me një interes më të ulët, duke ulur kostot financiare të kredisë, që përfshin edhe kostot administrative të futura nga bankat e nivelit të dytë.
Sa duhet të jetë në këndvështrimin tuaj si ekspert, por duke pasur parasysh edhe atë që aplikohet tashmë në vendet e tjera, qoftë edhe në Britani, aty ku ti jeton. Ju përmendët skemën e garancisë sovrane, që është një instrument shumë i nevojshëm në këtë periudhë. Por sa duhet jetë norma e interesit që një biznes në kushtet ku ndodhet, në këto kushte krize mund të aksesojë dhe ta marrë këtë huaj, qoftë për të paguar pagat, qoftë edhe për likuditet e nevojshëm që mund t'i duhet në një fazë të dytë, nëse ky instrument do të shtrihet edhe për këtë destinacion. Sa duhet jetë norma e interesit të këstit? Unë nuk mund të them sa duhet jetë fiks për rastin e Shqipërisë, sepse relativisht sa është në vendet e tjera. Por di që kostet e garantive shkojnë nga 0 deri në 0,75%. Më kujtohet Danimarka për shembull ka 0,25%. Kaq duhet jetë interesi i kredisë, që ta kuptojnë edhe teleshikuesit. I garancisë. Kjo që përmenda është e garancisë. Jo i kredit. Sa duhet jetë interesi në këndvështrim që një biznes të ketë interes ta marri një kredi? Nëse unë do isha një kompani dhe kam instrumentin e garancisë sovrane, pra unë mund të marr kredi pa lënë kolateral me garancinë e qeverisë, por padyshim duhet që interesi të jetë i levërditshëm për mua si kompani për ta marrë, si për të paguar punonësit, ashtu edhe për likuiditet në rast se do të kem nevojë. Sa duhet jetë interesi? Sa është në vendet e tjera, nga ajo që ti ke parë dhe studiuar? Okej, atëherë, nuk mendoj që është shumë relevante se si janë shifrat e tjera, sepse ekonomia është ndryshe, por di që bizneset e mesme dhe të mëdha në Shqipëri e kanë patur normën e interesit rreth 3,6%. Tani u shkon rreth 3% dhe kjo është prap e shtrenjtë. Mendoj që domethënë kërkohet dhe duhet ndoshta një reduktim më i madh në 2% që të mund ta përballin. Po duhet parë dinamika e krijimit të interesit lokal sipas dinamikave lokale dhe nuk mund të thuhet a priori sa duhet. Gjithashtu duhet theksuar që në Europë, sidomos në Eurozonë, u bën rreth 10 vjet që politikat monetare ofrojnë pare thuajse falas, domethënë kemi 10 vjet që sepse norma e interesit është shumë e ulët, është negative. Norma bazë. Sepse duke ndjekur krizën sovrane të 2009-2013, Banka Qendrore Europiane futi politikat monetare të quantitative easing që pompo cash në ekonomi që të rritet kërkesa, investimet e tjera. Kështu që politikat monetare momentalisht nuk janë shumë efektive. Ato që do bëjnë diferencën janë politikat fiskale. Politikat fiskale duhet jenë agresive, duhet jenë ilaçi specifik për ekonominë specifike dhe nuk është momenti tani për të qenë kurnac. Qartë. Ku nënkuptoni që duhen politika, kuptohet që është edhe lehtësitë ndryshme që mund të merren për biznesin nëpërmjet uljes së taksave, dhe kjo është njëra anë. Po nga ana tjetër, në këtë fazë emergjente, a duhet injektohet dhe para në ekonomi? Kur thua injektohet para në sensin a duhet Banka e Shqipërisë të ulë intervention? Jo, nënkuptoj që a duhet qeveria nëpërmjet një pakete financiare të bëj kompensimin e punonjësve për bizneset caktuara të cilët në industritë më të prekura, qoftë edhe duke pasur riskun e rritjes së borxhit apo deficitit? Atëherë, kur jeni në një situatë që konsumatori nuk harxhon për asgjë më shumë se sa baziket, sigurisht që duhet stimuluar sensi i sigurisë. A do mund të kaloj muajin dhe a do mund të bëj çfarë më duhet për të vazhduar muajin e ardhshëm. Kjo është mënyra më e qartë, kjo që përmende e të dhonit cash, siç po e bën në Amerikë. Një pjesë e vendeve janë duke bërë gati të gjithë këtë formë për të nxitur edhe konsumin, për të mbajtur në këmbë ekonominë, duke qenë se konsumi është një ndër elementet që e gjeneron. Në këto kushte duket sigurisht elementi i vetëm. Në Shqipëri, domethënë që 70% e GDP-s vjen nga konsumi i brendshëm. Absolutisht. A i ka qeveria shqiptare këto facilitete, vështirë për të thënë, sidomos me një ekonomi, me një përqindje të lartë informaliteti. Prandaj thash me riskun e rritjes së deficitit dhe borxhit. Shqipëria, domethënë qeveria shqiptare ka qenë shumë e kujdesshme me deficitin, duke e krahasuar me vendet e rajonit, duke ju referuar raporteve të Standard & Poor's, të Moody's, domethënë pritet që
deficiti ka qenë 70% e GDP-s. Në skenari normale priti që shkonte në 60% brenda 2022-shit. Normalisht kjo nuk do ndodhi sepse ndryshoi skenari, por kjo thjesht për të thënë që Shqipëria ishte e pozicionuar shumë mirë nga ana fiskale, nga ana e buxhetit. Dhe për këtë ka vend, ka hapësirë që të tregohet më bujare me kompanitë e mëdha, me konsumatorët e tjerë. Pra janë masa cilat duhen marrë, sepse le të themi pasojat më të mëdha të krizës tashmë janë te biznesi, janë te konsumi dhe në rast se nuk mbështeten atëherë edhe ringritja e ekonomisë në momentin që mbaron emergjenca do jetë shumë e vështirë për të mos thënë e pamundur. Pikërisht, gjëja e fundit që qeveria do është që, domethënë në fund të kësaj situate të gjendet me kompani që kanë deklaruar falimentim, me njerëz që ndjen të pashpresë akoma më shumë, me sensin e inovacionit të ulur, me sensin e sipërmarrjes të ulur. Domethënë nuk duhet që të lejohet që të krijohet një situatë akoma më e vështirë pasi është kaluar kjo situatë. Dhe për këtë domethënë duhet bërë të citojmë edhe Dragin, whatever it takes. Evis, të falenderoj shumë për të lidhje me A2 Business Week. Shkëputemi të dashur miq për një hapësirë fare të vogël publicitare, më pas do të rikthehemi për të analizuar planin e qeverisë, por si ndikon ai tek qytetarët e bizneset, çfarë nuk është bërë deri më tani dhe çfarë duhet bërë, me qëllim që ekonomia të futet në shina shumë shpejt e ne të mos të ndjejmë fort krizën ekonomike. Rikthehemi të dashur miq në këtë pjesë të dytë të A2 Business Week për të analizuar planin e masave të qeverisë shqiptare. Rrezikohet ekonomia jon nga kriza ekonomike që do të pasojë pandeminë e koronavirusit, ashtu siç rrezikohet e gjithë ekonomia globale, por ndërsa në vendet e tjera tashmë përmerren masa jo vetëm për përballimin e situatës aktuale, por edhe masa për ndihmuar biznesin me qëllim që ekonomia të ringrihet, duket se kjo nuk është reflektuar në situatën aktuale. Për diskutuar pikërisht se çfarë do të ndodh pas luftës, siç e konsideron kryeministri, ekonomia që ka nevojë të ringrihet apo mendon qeveria si duhet bërë kjo? Unë diskutoj me Azmi Stringën, është ekspert për ekonominë, kam tani një lidhje me Skype. Azmi, përshëndetje, mirë se erdhe në A2 Business Week. Përshëndetje, Aurora, si jeni? Luftë, thot kryeministri, por pas luftës nevojitet një plan masash për të ringritur ekonominë. Sa po mendon qeveria për ta bërë këtë? Aktualisht ne jemi në një fazë shumë komplekse që të mendojmë për ringritjen e ekonomisë që bëhet në dy faza. Faza e parë është të asistojmë ekonominë sa më shumë tashti me mundësitë që kemi, dhe faza e dytë pastaj është dhe masa që do merren pas të mbarojë kjo kriza dhe të fillojë rimëkëmbja. Përshtypja është që në këtë fazë duhet një mbështetje shumë e madhe e biznesit për të bërë sa më të lehtë rimëkëmbjen më vonë. Aktualisht masat e propozuara nga qeveria kanë dy karakteristika, dhe këtë do ta them që në krahasim me masat e vendeve të tjera ose për gravitetin e situatës janë të vonuara dhe të vogla. Pra ishin të përshtatshme përpara 2 javësh, po të shohim vendet e tjera kanë lëvizur tashti nga 5 deri në 10% e GDP-së së tyre në ndihmë. Ne jemi akoma tek 1.5%, jo më shumë se 1.5%, dhe ajo çfarë më shqetëson mua aktualisht është vonesa në implementimin e këtyre masave. Pra duke sigur, ende nuk i kanë marrë njerëzit në fakt, as pagën e luftës, ende nuk e kanë marrë. Kemi akoma radhat në banka, në procesin e hapjes së numrave të llogarive, nuk dihet se kur do t'i marrim. Pra duhet sigur ka një shtyrje në kohë, le të themi, edhe kjo sikur i jep terren qeverisë, nëse mund ta komentosh edhe kështu. Eksaktësisht, ajo çfarë mua më shqetëson dhe që qytetarët duhet fillojnë të mendojnë që kjo lloj krize për t'u përgjigjur në mënyrë eficiente kërkon përgjigje të shpejtë, pra që paraja të shkojë shpejt tek qytetarët. Ajo çfarë është interesante është që proceset burokratike të hapjes së llogarive, të bërjes së këtyre gjërave duhet të jenë sa më të lehta për qytetarët. Pra nuk ka kohë për burokraci, ka kohë për transparencë, por jo për burokraci në këtë moment. Kjo ka një gjë ama, që burokracia ose këto vonesat i japin mundësi qeverisë të fitojë kohë për të gjetur financimin e nevojshëm. Duhet të themi. Pse nuk ka mundësi qeveria të gjejë financime? Karakteristika e kësaj krize është shumë interesante, i vë të gjitha në vështirësi për të gjetur likuiditetin e nevojshëm për ta mbështetur krizën. Por atë që vë më shumë në vështirësi janë shtetet me financa të dobta publike, të cilat janë keq menaxhuar në kohët më përpara. Pra, po të shohim sot vende si Greqia dhe Italia, të cilat kanë një borxh të lartë dhe
probleme sistemike në menaxhimin e financave publike të tyre, e kanë shumë të vështirë të dalin në tregje për të gjetur financimin e nevojshëm për të mbuluar shpenzimet. Shqipëria është i njëjti rast, karakterizohet nga një borxh i lartë dhe nga hapësira korrigjuese dhe stimuluese shumë të ngushtuara si rezultat i moskryer së reformave në kohë gjatë këtyre viteve, ngushtuar kjo edhe nga marrja e angazhimeve shumë vjeçare dhe nga situata e tërmetit. Por ama një tregu i brendshëm ka likuiditet të mjaftueshëm për të marrë kredi. Le të themi, në këtë mënyrë automatikisht vendoset në qarkullime dhe depozitat, marrin interes edhe qytetarët. Pra le të themi, interesi shpërndahet edhe mbetet brenda vendit. Dhe instrumenti që duket sikur do bëhet është ai obligacionin 120 milion euro njoftuar sot se do të emetohet nga Banka e Shqipërisë dhe kanë zhvillohet në 6 prill. Unë kam shprehur, pra ajo çfarë ne duhet kuptojmë për këtë gjë, emetimi i obligacionit 2 vjeçar nga qeveria, lajmi që do zhvillohet ankandi në datë 6. Ja ku kemi dhe të dhënat grafikisht për gjithë shikuesit. Për 120 milion gjë është e domosdoshme se qeverisi duhet likuiditeti për të vazhduar veprimtarinë e saj. 120 milion euroshi, ama në këndvështrimin tim për intensitetin e situatës është i pamjaftueshëm. Pra qeveria duhet të dali prapë në tregun e brendshëm dhe duhet parë hapësirat për këtë. Në vlerësimin tim duan diku te 300 deri në 500 milion euro financim për këtë periudhë nga qeveria që të përmbushë detyrimet e tyre dhe të ketë mundësi të rrisi edhe paketën. Si duhet i përdor këto para? Çfarë masa shtesë duhet ndërmarrë që nuk janë marrë deri më tani? Tashi duhet kemi pak përshtypje një gjë që e bën shumë të vështirë të situatë në këtë moment. Në këtë moment neve kemi rënit të ardhurave, që thuhet deri diku në 120 milion euro në muaj që mund të bien të ardhurojnë në 34 miliardë. Mund të bien dhe akoma sepse duke qenë se ekonomia është si rezultati i ekonomisë, si rezultati i strukturës ekonomike që ne kemi. Dhe ndikohet më shumë nga kjo situatë. Nga ana tjetër, hapësirat që ne kemi për të shkurtuar shpenzimet, duke qenë shumë prej tyre janë të ndërmarrë, qeveria ka bllokuar disa prej tyre. Por pjesa e madhe e shpenzimeve tona janë për rroga, ndihmë ekonomike, pensione, fonde. Pra nuk ka shumë vend për rialokime brenda buxhetit. Ka shumë vend. Atëherë detyrimisht qeveria duhet që të siguroj likuiditet, të financoj gati të gjithë deficitin e vitit brenda këtyre muajve për të garantuar planin e masave. Alternativa tjetër është të vonojmë në kohë planin e masave se nuk kemi likuiditet, e deklarojmë ato, por e bëjmë shtrim në kohë për sa kohë që të gjejmë likuiditet. Duket sikur po bën këtë të dytën. Besoj që dhe qeveria po pret likuiditetin do të kemi parasysh, pra, financat tona po pret likuiditetin e këtij eurobondi, e kësaj emetimit të brendshëm për të vazhduar me dibursimin e lekëve, besoj edhe për pagesat e taksave për 3 mujorë që bën biznesi i vogël në këtë periudhë, për të vazhduar dibursimin. Pra kemi, kështu që kjo është shumë komplekse. Por ama, në qoftë se do ishim paraç, sepse në finale ne ndodhemi në një situatë të vështirë financiare, sepse kemi pasur një performancë shumë të keqe përpara periudhës së krizës. E kemi pasur një keq menaxhim të financave publike përpara situatës me koronavirusin. E duket që plani masave, plani A i qeverisë tregoi qartazi këtë gjë, sepse mund të ishim duke diskutuar për mungesë likuiditeti kur kishte kaluar një muaj apo 2 muaj, po jo që në javët e para të situatës. Në kushtet që do të kishim këto para, ku duhet të adresoheshim? Çështja unë jam shprehur për këtë çështje. Nëse ne i sigurojmë likuiditetin, gjëja e parë është në fazën e parë do ishte garantimi i likuiditetit për biznesin që të vazhdojë veprimtarinë e tij. E dyta janë shtresat me nevojë. Për kë biznes, sepse ka një le të themi një qasje ndryshe nga qeveria me fokus vetëm biznesin e vogël, ndërkohë që deri më tani është lënë i vetëm biznesi i mesëm dhe i madh, nuk ka ndodhur kjo në vendet e tjera që është gjithë përfshirë se qasja, i njëjti rekomandim vjen nga FMN dhe Banka Botërore. Unë jam shprehur për këtë çështje dhe qëndrimi është që nuk ka diferencë në analizën strategjike që duhet bërë për sa i përket biznesi i vogël, biznesi i madh apo biznesi i mesëm. Përveçse sidomos në vende si Shqipëria, ku dhe biznesi i madh nuk është biznes i madh. Ajo çfarë është e rëndësishme është një gjë, është ai biznes i cili është dëmtuar dhe ai biznes i cili ndikon drejt për së drejti në punësimin e njerëzve dhe që ka risk të largojë njerëzit nga puna. Duhet kuptojmë diçka, që vetëm sigurimi i likuiditetit për këtë biznes që të paguajë rrogat nuk është i mjaftueshëm, sepse në këtë mënyrë ne krijojmë dhe një incentiv tjetër, që njerëzit janë më shumë të incentivuar të largojnë këta njerëz nga puna dhe pastaj të shkojnë në asistent ndihmën ekonomike që do marrin këto pagat në pagë minimale, sa ti mbajnë ata. Ka një vit të mesme që është ndihma e biznesit për të mos e incentivuar ata të largojnë njerëzit nga puna dhe planet strategjike duhen bërë në atë mënyrë që kjo gjë të mos incentivojë sjellje të gabuara. Largimi i njerëzve
Largimi i njerëzve nga puna jo vetëm që rrit barrën e ndihmës ekonomike që ne duhet të çojmë, por ul edhe të ardhurat për skemën e pensioneve, duke rritur kështu deficitin edhe mungesën e kësaj skeme në të ardhmen që ka nevojë për të financuar. Kështu që kjo është një çështje shumë delikate dhe kërkon një reagim të shpejtë për të ndihmuar këto biznese që janë në vështirësi. Thash, kapacitetet janë shumë të limituara, ne kemi humbur 7 vjet reforma që duhet i kishim kryer dhe hapësirat përkundrazi janë lënë po njësoj dhe nuk janë zgjeruar. Azmistringa, të falenderoj shumë për këtë lidhje në A2 Business Week. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët në mbrëmjen e sotme. Ne bashkë jemi nesër. Natën e mirë.